Kandidatja demokrate për presidente, Kamala Harris, në intervistën e parëzyrtarë për një rjetë Amerikan lajmesh, tha se presidenta e saj nuk do të jetë vazhdim i presidencës së Joe Biden, gjë që përbën ndryshim në qëndrimin e zëvendës presidentes, e cila ka ndjekur kryesisht politikat e administratës Biden gjatë fushatës së saj. Si çdo president i ri që vjen në detyrë, unë do të sjell përvojat e mia të jetës, përvojat e mia profesionale dhe ide të reja e të tjera, tha Harris. Unë përfaqësoj një gjenerator re leadershipi, u shpreh ajo. Ndërsa u përpoq të nënvizonte se si administrata e saj do të ishte ndryshme nga ajo e Bidenit. My presidency will not be a continuation of Joe Biden's presidency. Sondazhet tregojnë se votuesit, veçanërisht ata me prirje republikane, nuk e mbështesin trajtimin e çështjeve kyçe nga Biden. Gjatë gjithë intervistës, që zgjati rreth 30 minuta, Harris ishte nën presion mbi çështjen e emigracionit dhe ekonomisë. Çështja është se ne kemi një sistem të dëmtuar emigracioni që duhet riparuar, tha ajo. Kandidatja demokrate kritikoi sërish rivalin republikan Trump, duke thënë se ai u kërkoi republikanëve të refuzonin një projekt ligj dypartiak mbi emigracionin. 59-vjeçara Harris ka shtuar daljet e saj në media kur ka mbetur më pak se 3 javë nga zgjedhjet presidenciale, ndërsa kërkon të shfrytëzojë një bazë të gjerë votuesish të pavendosur, që mund t'i hapin asaj fitoren më 5 nëntor. Më herët të mërkurën, Harris foli në një takim elektoral në Pensilvani, ku ju bashkuan më shumë se 100 republikanë.